Ishim tha tu nejt me një neje, po pinë cigare, edhe njani prej tyne më pyti, tha, shta e muxhiza, që është muxhizja, që është mrekullia. Edhe tha, unë, pe i drejtohem atij edhe pe i thom, muxhiza është sikur që i ka ndodhë Musës a.s. kur ka ecë nëpër deti bashkë me Beni Israilet, sende, pe kqyri, tha, po më kqyrin habitshëm, thash, a e dini Musën a.s. Thanë, Jo, kush a? Ej, subhanallah. Tha tu menu, si me u spjegu, tha m'ra n'mend një film që ka qenë. Edhe i thash, a e dini atë filmin një me mjekër të bardhë, një plak me shtak që hec, kur i mshon detit, tak, edhe deti çilet, edhe bëhet rrugë, kalon Musa a.s. dhe Beni Israil. A beni, o, dobar film, a, film i mirë, tha shumë. Filmi ju kujtoke, po jo Musa a.s. E mirë, thash, masi p'i kujtohet filmi, thash, kom i kallxu, edhe për Isën a.s. A e din një film tjetër që e qesin kryq njonin e gozhdojne, që i ngjallke e deknit me leje t'Zotit, e i shërojke qorrat e të smutit e... O, dobar film, edhe ai film i mirë shumë, edhe atë filmin e kishin pa. Tha njani që atje po ma lun kryt, tha qështu në tu pi cigare dhe mek mire ki hoqë ti, pja qëllon. Edhe tha tu e pa atën e tha që po ma lun kryt, tu menu se që ky ka me di diçka ma shumë se tjerë. Tha edhe i drejtohem unë atij vllaut, edhe i tham, tha atij vllaut, aj be vlla, kallxo, Ky tu dasht me i thonë kallxo për Sulejmanin alayhis salam. Kallxo cili pejgamber i Allahit o kon që ka fol me shtazët dhe shpezët. A cili o kon? Ai tha tu kqyr qështu, kqyr kqyr i tha. Da nije be Tarzan be tha, mos o Tarzani be. Masi kanë nis pejgambert këtë me filma, kish kujtu se Tarzani është Sulejmani alayhis salam. A ne po themi sot, është shumë e nevojshme që t'ju mësojmë njerëzve kush është Sulejmani, kush është Tarzani. Mos m'ju përzi njerëzve nocionet. Po kujton njeri se si të folë, o, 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 me piskat, o Tarzan është Sulejmani, a.s. se është tu marrë vesh me hajvanatin. Sot kemi nevojë për të mësu njerëzit, Allah inshallah na udhëzon n'atë që është i kënaqshëm edhe i dërgumi i tij.